Ne ardhën në kjo kastë. Qenim sot edicionin e parë të takimit mbarë kombëtar të teatrit me emrin e të madhit, pjekur të ndjek për zhvillimin e festivalit dy linja kryesore. Për një pjesë të trupave të përzgjedhura në këtë... Që shumë faleminderit të dy donatorëve, por unë sot dua të bëj klar duke na dhuruar një galeri të tërë figurash artistike me vlera kombëtare. Faleminderit. Në vitin që vjen, në thirrje do hapet nga qeveria shqiptare dhe ta kërkojmë të investojmë.